Të nderuar teleshikues mirëmbrëma, unë jam Agron Biba dhe ju ndiqni Art Kanal. Kjo është emisioni Sot e 100 vjet. Shfaqja e dytë e emisionit Sot e 100 vjet. Pra një emision për vitin 1912, për Ohrin dhe Strugën dhe Rethinën, për vitin e shpalljes pavarësisë të Shqipërisë, për vitin e fundit të perandorisë osmane, këtu në Ohër dhe në Strugë. Pra një emision i cili do të flas për atë kohë, për shqiptarët të cilët kontribuan në shpalljen e pavarësisë. Në shfaqjen e parë të emisionit Sot e 100 vjet, ne kishim të nderuarin profesor doktor Nebi Dervishin, i cili na foli me elokvencë dhe me informata të jashtëzakonshme për vitet e tërheshme, për përbërjen e popullatës. Folëm për Hamdi Ohrin, ishte ditë lindja, pra 140 vjet e ditë lindjes të Hamdi Bey Ohrit, nipit të Ilias Pash Dibrës, kryetar lidhjes Prizrenit, vepra më madhore e kombit shqiptar, ose një nga veprat më madhore të kombit shqiptar, Hamdi Ohri, babai i mentor Çokut. Në ndërkohë, emisioni Sot e 100 vjet jeton dhe online, pra ne jemi on air këtu me ju dhe jeton online në faqet e Facebookut me një emër Sot e 100 vjet, ku ju mund të lexoni akoma më tepër informacione se këto që ne kemi mundësi t'i dëgjojmë dhe t'i shohim këtu në emisionin Sot e 100 vjet në Art Kanal. Në ndërkohë, emisioni Sot e 100 vjet ka qenë i kontaktuar nga profesor i nderuar albanologu, një nga albanologët më të shquar të ditës dhe kohrave të sotme, Robert Elsi. Dhe materiali që kishim ne për fotografin Josef Zhekeli ishte marrë nga web faqe e të nderuarit profesor Elsi, pra www.elsi.de është web faqe albanologut Robert Elsi. Në ndërkohë, kjo është Struga Sot, ndërsa kjo ishte Struga në vitin 1912. Pra në dorën e majtun kam dy përkrahjet e parat si të vinë në emisionit Sot e 100 vjet. E shikoni librin në dorë që pak më para e përmendat të profesor dr. Robert Elsit. Kjo është një dhurat nga nderuari kryetari komunës të Strugës, Ramiz Merko, dhe përgjegjësi për sektorin e arsimit dhe kulturës Gjemi Hajredini. Një libër me fotografitë më të hershme të Ballkanit Jug perëndimor, ndërsa në krah shikoni letrën e printuar të emailit që na gëzoi jashtëzakonisht. Profesor Robert Elsi vet na ka përkrahur dhe përveç letrës që përshëndet emisionin Sot e 100 vjet, ne kemi edhe një foto të veçantë të vitit 1913 të shqiptarëve të Ohrit me ngjyra. Imagjinoni, me ngjyra. Ndjekim pra fotografinë e vitit 1913, dhuratë emisionit Sot e 100 vjet nga albanologu i shquar Robert Elsi, special për emisionin Sot e 100 vjet.